Allahu Dhujlan Kur'an e ka përmend, ka thonë fihi ayatun bayyinat. Ati mrena, dhe thot në këtë haram, ka shenja të qarta, të cilat shenja kanë ekzistuar pin kohën e Ibrahimit a.s. e masanena në kohën e Muhammed a.s. edhe në kohën tonë. Kush donë me besu, po kush nuk donë me besu, dhe thot si ka faj kërkush. Pi shenjave qarta shka ashtë, ashtë Haxherul Esvedi. Ku nisët dhe thot tavafi, shka se cili haxhi e përshëndete, i thot Bismillah Allahu Ekber, edhe e nisë tavafin e vetë. Kja është një gurë o vlezen, të cina Allahu Dhul Gjelal e ka zbritën prej qielit, thonë që është gurë gjeneti. Edhe shërben dhe thot sikur ajo kamera, që se cili njeri i shka hen ati në qabe, aja registron. Edhe që ki gurë, ka me dalë për para Allahu Dhul Gjelal edhe ka me dëshmu edhe ka me thonë filani, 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 ka nardhë e kanë vizitu shtëpien ta në ozatë. Edhe djetartë, edhe shkenstartë e kanë morë edhe e kanë analizu edhe e kanë pasë se materiali i këti gurit nuk përputhët me kur një qëfar materialit kësaj dënjoje. Dhe thëtë asë nuk kanë heker, asë plom, asë tokë, asë zhiv, asë kur një qëfar elementi, shka është elementin periodik të kimijës shka imësojna, dhe thëtë nuk kanë pjatin ve elementeve, ashtë element i Allahit. Qëfar ashtë? Vezotje dinë.